Në një seans dhe gjimore, senatorat Amerikanë kanë hezituar të flasin për aksione specifike për të ndaluar dhunën në Irak, por kanë thënë se gjitha opcione duhet të shqyrtojnë. Madhja asë Republikanët si John McCain, Lindsey Graham dhe James Inhoof nuk kanë bërthire për sulme e erore. Duhet të të gjoj nga presidenti. Unë nuk jam komandant i forcave u shtarake, jam lodur duke i thënë se qëfar duhet bëj, ka thënë Graham. McCain ka thënë se presidenti duhet të e i qafet gjithë ekibin e ditës të sigurisë dhe të siel generalin David Petraus dhe ato që kanë fituar konfliktin e Irakë. Militantët e lidhur me Al-Qaeda kanë marrë këtë javë kontrollin e disa qyteteve kryesore në Irak.